Kryebashkiaku i Lezhë, Spirin Drev, ka prezantuar punën një vjeçare në krye të kësaj njësie vendore, duke folur para administratës dhe autoriteteve lokale. Drevu shpreh se ndryshimet janë të dukshme, por sipas tij duhet ishte bërë dhe më shumë, por kjo pengesë ka ardhur nga situata krijuar nga tërmeti dhe pandemia. Kryebashkiaku i Lezhës ka garantuar se mandati i tij përfundon në 2023-in. Në çështë do mbysni mu pas një viti se a jam i kënaqur, po e them jo, nuk jam i kënaqur. Nuk jam i kënaqur sepse në ëndrat e mia, ose në atë që kisha projektuar unë bashkë me stafin tim, ndoshta do të ishim shumë më përpara se këtu. Por disa gjëra vetë duhen thënë. Janë disa faktorë që nuk na kanë lënë të shkojmë atë ku duhet pa hyrë në objektivat që ju mund t'i lexoni aty, unë s'kam nevojë për t'i lexuar gjithë, sepse kanë qenë të dukshme dhe të prashme. Bashkia ishte një mjet ku mund të më shërohen, po jo se mund punosh. Të dilje nga ky lloj mentaliteti nuk ka qenë lehtë, prandaj ne vendosëm edhe këto objektiva që ishin një shërim cilësor ndaj qytetarëve, një element i cili dihet se sa ka qalu. Një struktur më eficiente, se e thash, një territori pastër, një vëmendje e duhur për turizmin, uljen e taksave dhe tarifave vendore, mirë menaxhim financave, shërbime publike, rritjen e investimeve, transparencë dhe gjallërimin e rrjetit social. Do të shikoni që mbrenda mandatit tonë që më rënë në 2023-ën dhe s'ka pikën e diskutimit, kjo punë mos u turbulloni fare, ne do bëjmë absolutisht atë që do ngjitet si shenjë në jetën e në transformimin e këtij qyteti modern. Puna bashkisë Lezhë në këto 12 muaj që drejtohet nga socialistët u vlerësua maksimalisht dhe nga kryetari i qarkut Eduard Ndreca dhe prefekti Gjokjaku. Ajo që shohim ne çdo ditë në Lezhë, çdo se bashkisë Lezhë është e mjaftueshme për demonstru se kjo bashki ka një vit që është kthy të qytetarë dhe të shëpit tyre dhe është kthy në përpjekjen e saj maksimale për t'i dhënë një fytyrë tjetër kësaj bashkie. Ne jemi bindur që se cili për nesh jeton në këtë qytet, dhe edhe në qytete, por në gjithë njësin, pra, nga ku provizore në Shkodrën, Troshan ka shtetë deri në fund të prejme plac, gjdo kush për nesh, edhe më të shakegji, kosa të vërshime tjerë zakonshme. Në këtë analizë një vjeçare të punës së bashkisë Lezhë u prezantuan të gjitha arritjet dhe objektivat për të ardhmen.